kanë opozit dhe që nesër do të zgjedh njerëz. Nderuar drejtues vendor, ju të nderuar delegat, mandatuar me votë nga Partia Partisë Demokratike, pas rastit garën mes kandidatëve të seleksionuar nga qendrat për rilindja famshme Edi Ramës doli një fjalë boshe. Rezultoi propagandë padogan. Rezultoi një tuftë tullumbacës që u shpuan një nga një pikrisht sepse ishte një premtim bosh pa alternativë, sepse nuk u bazua në një analizë konkrete, realiste të gjendjes vendit, të mundësive të vendit dhe të vizioneve për shkuar përpara, por u bazua kryekput mashtrimi për të marrë votën, si përmarrja në nivel falimentimi në të gjithë vendin. Mira shqiptar humbin vetën e tyre të punës. Asnjë premisë për përmirësim. Çfarë tjetër është arsyeja jonë për të qenë këtu nëse nuk jemi në gjendje t'ju ofrojmë një perspektivë zhvillimi ku gjithë secili prej tyre të shoh mundësinë dhe të besojë tek e nesërmja? Të besojë se digniteti i tij dhe i saj nuk do të nëpërkëmbet, të besojë se ligji do të funksionojë barabartë për gjithë. Misioni i Shqipërisë Europiane në çdo qelizë të saj, i standardit europian në çdo orë të jetës së çdo shqiptari kudo në vend, është misioni hyjnor i Partisë Demokratike.